Në emër të Partisë Demokratike, i bëj thirrje të gjithë qytetarëve të Shkodrës, të gjithë prindërve që kanë vendosur të rrisin dhe edukojnë fëmijët në këtë qytet, të bëhen bashkë në marshimin protest ditën e shtunë me datë 2 nëntor, ora 12, para bashkisë Shkodër. Shkodra, qyteti artit e kulturës, qyteti këngës e humorit, sot është transformuar në kopje në shëmtuar të Palermos. Shkodra, zonja e madhe, tashmë është kreulur nga kthetrat e krimit. Me bekimin e Edi Ramës, qyteti jon është nënshtruar nga të fortët, të cilët sundojnë qytetin. Pasiguria ndihet kudo. Situata nuk e zgjidh dot rilindja e as banda e policisë. Ato janë palë në fushata për të ruajtur njëri tjetrin. Ky terror që po instalon Edi Rama në Shkodër do t'i kthehet shpejt në bumerang. Ditën e shtunë ne do të marshojmë për liri, do të marshojmë kundër kthejtrave të krimit, do të marshojmë për t'i kthyer lavdin Shkodrës, për t'i kthyer qetësin banorve të saj, do të marshojmë për rendin dhe sigurin e munguar. Bashkoni me ne të shtunën në pedonalen para bashkisë ora 12 në marshim.